Ne shkojmë tani në një tjetër hapësirë interviste. Jam lidhur drejt për drejt me gazetarin dhe analistin Genc Burimi. Zoti Burimi, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Është kënaqësi biseda. Po, ju falënderoj për sot. Fitoria e Trump në Shtetet e Bashkuara natyrisht që ka nisur tashmë një sër reflektime, shpresash, supozimesh, analizash se çfarë do të ndodhi, po bëhet në çdo vend, edhe në çdo subjekt brenda vendeve të ndryshme. Po, do doja që sot ta nisnim të flisnim për Europën përballë mandatit të Donald Trump. Ka pasur një farë shqetësimi në Europë se çfarë do të ndodhi nëse ndryshon diçka në politikën e jashtme amerikane, sidomos me përballjen me Europën. Theksi kryesor atje është tek ekonomia në fakt. Dy vendet kryesore të Europës, motorët ekonomik Franca dhe Gjermania, ndodhen sot në një krizë politike, pra një situatë jo të qartë politike, ndoshta krizë është tepër, por nuk ka majoranca të qëndrueshme në asnjërin prej vendeve. Gjermani ka shqetësim serioz për situatën e industrisë gjermane atje, se çfarë po ndodh, dhe të gjithë janë duke pritur nëse do të ketë një luftë barrierash doganore apo jo mes Amerikës dhe Europës, apo nëse një përplasje mes Amerikës dhe Kinës tregtare gjithmonë mund të ketë ndikim te Europa, cili do të jetë ai. Dhe natyrisht shqetësimi më i madh është ekonomia. Ju si e shikoni gjithë histori? Këndaj këtë analizë, për mua ekonomia është pjesë e tri sfidave që Trump nxjerr para Evropës. Sfida e parë është siguria, sfida e dytë është ekonomia, sfida e tretë është demokracia. Ti marrë me radhë. Sfida e parë është kryesore, është siguria. Çdo bëj Trump në Evropë, me dy pikat e ardhshme në Evropë, që janë Ukraina dhe Kosovo. Sepse këto janë luftra europiane, janë konflikte europiane. Zhëbë pas e Trump me dy tjera konflikte në botë, të ardhshme, që është Tajvani me Kinën, dhe Izraeli me Iranin, për më tepër që Izraeli ka thënë për të fundit që kërkon tani të aneksoj krejtësisht Cisjordanin, ku ndodhet aktualisht autoriteti palestinez. Pra, sfida e sigurisë është sfidë madhore. Madhore. Kjo sfidë do t'i çojë europianët të dyru, ose do vazhdojnë të ndjekin Amerikën e Trumpit, duke i bërë besim, ose do ndahen nga Amerika e Trumpit dhe pastaj Europa do të kthehet në vetja për të rikthyer një armatim dhe për ta bërë që NATO të jetë një NATO europiane dhe jo më një NATO me shëbat. Kjo është sfida, është sfida reale. Askush nuk e di sot se çfarë ka ndërmend Trump me Ukrainën. Çfarë dihet? Se gazetat europiane nxjerrin her pas here lajme, askush nuk e di tamam se si do të bëhet kjo paqe për 24